Mirdita, ju bëjmë dije të dhënat e 24 orëve të fundit në lidhje me situatën COVID-19 në vendin tonë. Situata epidemiologjike në vend paraqitet e qëndrueshme, mbështetur në identifikimin e rasteve dhe gjurmimin aktiv të tyre. Në 24 orët e fundit janë testuar 246 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19. Vijon pozitiviteti ullët 92% në raport me testimet ditore. Në 24 orët e fundit kanë rezultuar pozitiv 4 qytetarë, përkatësisht 2 nga Berati, 2 nga Tirana, mes të cilve një grua shtatzën, të shëruar 6 qytetarë. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në gjithë vendin 880 raste, 78% të cilve janë të shëruar. Aktualisht në vend janë 161 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruaj. Situata në spitale prej ditësh paraqitet e qëndrueshme, 21 pacient janë të shtruar, mes të cilve një rast është në reanimacion, në terapi intensive. Nga fillimi i epidemisë deri më tani në vendin tonë janë kryer 11578 testime, nga të cilët 11048 janë testime molekulare dhe 530 testime serologjike. Pavarësisht situatës së përmirësuar, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale thekson se shumë e rëndësishme ruajtja e distancimit social dhe ruajtja e higjienës personale. Bizneset të zbatojnë me përpikmëri protokollet për të mbrojtur punonjësit. Është e rëndësishme që qytetarët të jenë të kujdesshëm dhe të mos neglizhojnë asnjë shenjë klinike, ndaj lutemi të telefonojnë në linjën 127 të urgjencës kombëtare. Për pyetje të tjera apo shqetësime, këshillim psikologjik, kemi në dispozicion linjën e gjelbër 0800 20 20.